mbrëma të dashur teleshikues të televizionit Ora News. Ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për sot dhe nesër në kontinentin evropian dhe vendin tonë. Moti pa qëndrueshëm ka kushtëzuar vranësira të dëndura të cilat kanë gjeneruar reshje shiu dhe reshje dëbore, pjesërisht përgjatë Europës qendrore dhe në Europën jugore, ndryshe paraqitet situata përgjatë Europës veriore dhe Europës lindore, ku kushtet e qëndrueshme atmosferike kanë qenë dominante. Tani do të njihemi me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas Metoal, territori shqiptar në orët e para të ditës është përfshirë nga vranësira të dëndura të cilat kanë sjellë reshje shiu me intensitet të lartë. Parashikohet që gjatë orëve të pasdites dhe mbrëmjes të kemi spostim të reshjeve të shiut përgjatë zonave veriore të territorit shqiptar, duke rrezikuar në reshje të pakta shiu kryesisht përgjatë ultësirës perëndimore të vendit. Kushtet e motit përmirësohen gradualisht gjatë orëve të mbrëmjes. Për sa i përket temperaturave të ajrit, kanë pësuar një rritje gjatë mëngjesit, por ulen në orët e mesditës duke regjistruar vlerën minimale në mëngjes dhe maksimale në mesditë me 4 deri në 16 gradë Celsius. Era ka fryer lehtë në tokë dhe mesatare në det, me një shpejtësi 45 km/h dhe kryesisht përgjatë drejtimit jugor dhe jug perëndimor, dhe kjo ka bërë që dallgëzimi në brigjet detare të jetë 4 deri në 5 ballë. Do të njihemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë dhe kontinentit evropian për ditën e nesërme. Do të vijojë me mot të paqëndrueshëm, vranësira të her pas here të cilat do të gjenerojnë reshje shiu dhe dëbore, sërish përgjatë Europës qendrore duke përfshirë dhe Europën jugore, ndërkohë që me mot të qëndrueshëm paraqitet Europa veriore dhe Europa lindore. Ndërkohë me mot të qëndrueshëm vranësira të her pas hershme, temperatura të ulta dhe me nisje afat shkurtra të erës do dominohet pjesërisht rajoni i Ballkanit. Tani do të njihemi me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Metoal, territori shqiptar do të vijojë në orët e para të ditës me mot të paqëndrueshëm, vranësirat e dëndura do të sjellin reshje shiu me intensitet mesatar në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por parashikohet që gjatë orëve të pasdites dhe mbrëmjes të kemi zhvillim të vranësirave në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ku do të jenë me intensitet mesatar dhe lokalisht intensive. Përgjatë zonave veriore të territorit shqiptar do të ketë her pas here dhe shfaqje të pakta të reshjeve të dëborës. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të pësojë një ulje gjatë mëngjesit dhe mesditës, duke luhatur në dy ekstremitetet ditore, 3 gradë Celsius mëngjesi dhe 16 gradë Celsius mesdita. Era sërish do të fryjë mesatare në tokë, por e fortë në det, me një shpejtësi 40 km/h dhe sërish përgjatë drejtimit jugor dhe jug perëndimor, dhe kjo do të bëjë që dallgëzimi në brigjet detare të jetë i ulët. Do të njihemi tani me vlerat minimale dhe maksimale në qytetet kryesore të vendit tonë. Rajoni dhe Europës ndjekim tabelat me vlerat minimale dhe maksimale. Ishte gjithçka e përgatitur e situatës meteorologjike në vend dhe Europë. Do të ritakohemi sërish nesër. Për më të rejat nga moti deri atëherë ju uroj natën e mirë.